Zotë i shyti, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Pas 27 vjetës, Teuta merë kupën, por a ishte ekipi më i mirë i këti kampionati? Si kur bëjmë analizën në fund të kemi kollajt flasim për fakte, pra për statistika, sepse gjatë kampionatit natyrisht ne duhet bëjmë edhe mund të bëjmë edhe parashikime, mund të bëjmë edhe vlerësime subjektive, por në momentin që kampionati mbyllet, atëherë kemi kollaj sepse janë shifrat që flasin. Teuta me disa gola më tepër është ekipi më i mirë, që do thotë që bashkë me të ishte Vllaznia, me të njëjtin numër golash dhe pastaj thjesht për gola verash, me të njëjtin numër pikësh, kërkoj ndjes dhe me gola verash ishte u shpall te u taksy në planin moral. Unë besoj që të dyja ekipet janë kampion, e përsëris në planin moral, pastaj për statistikë, për zyrtarizëm, për si thua plotësim të gjithë komponenteve që përcaktojnë, sepse rregulloria prandaj është parashikon edhe short në fund fare, nëse vazhdon të jetë i barabartë edhe me gola verazh, atëherë ka dhe një në fund fare ka dhe një short. Në këtë kontekst, pikët i kishin njësoj, ato ballafaqimin mes tyre kishin njësoj, do thotë që ishte një arritje në finish e barabartë në 99% të parametrave, dhe prandaj besoj që ky ishte një kampionat interesant sepse deri jam në fundit kishim 4 ekipe që luftonin në bazë të rezultateve të javës fundit që mund të pretendonin për titullin e kampion, dhe unë me çmaj mend ka vite që kjo nuk ndodh, dhe kjo besoj unë ka dhënë bukurinë dhe goxha interesim kampionatit. Po, e vërtet, në fakt që dje të gjithë vëmendja ishte përqendruar në tre stadiume, në Shkodrën, në Ballsh dhe në Durrës, dhe tre kupa, pra u rikthye edhe një herë vëmendja te kampionati shqiptar që kishte munguar, do thoshte, dhe në fakt ishte diçka e mirë. Nuk e di kush i ka kontribuar kësaj, ndoshta pandemia, ndoshta. Jo, unë besoj që pandemia ishte një sfidë më tepër, dhe nëse ne do gjykojmë këtë kampionat, do të gjykojmë edhe në kontekstin që ku u zhvillua me një ndalim në fillim, pra me mos fillim për disa muaj, që ishte natyrisht shumë problematike. Kjo solli ngjeshje të ndeshjeve, solli problematika për ekipet që duhet përballonin dy ndeshje në javë dhe nuk u shkollaj. So, pandemia solli probleme të mëdha të menaxhimit. Dhe unë besoj që duhem vlerësuar këta lojtarë, këta specialistë të klube në këtë vit, edhe për sakrificën dhe toja që kanë bërë duke dalë në stërvite, duke dalë në deshe, duke uhtuar, në një periud që ju e mbani mund se nuk është shumë darkë, a një periud shumë e vështirë për gjithë ne që kishim vështirësi komunikim, vështirësi dhe më të në afrimi me tjerë, ndërkohë kur ta djem kanë përbaluar këtë gjë, dhe në kanë dhënë një spektakl sportiv që në është dashur. Unë besoj që gjithë neve në këtë vit në është dashur një qikë entuziasm që t'jep sporti, ca emocione që t'jep futbolit dhe sportet tjera, dhe besoj që edhe kontributin në këtë drejtim ka qenë goxha për t'u vlerësuar. Ndërsa në fushën në aspekte vështirësive, besoj që janë shtuar dhe elementet tjerë, dhe prandaj titulli i kampion ose klasifikimi pasqyron edhe sakrificë më tepër se çdo vit tjetër, pasqyron edhe, si thua, impenjim dhe përkushtim më tepër se çdo vit tjetër në këtë vit, në këtë sezon dhe temi në këtë kampionat edhe pandemie. Po, natyrisht që nuk mungojnë dhe dyshimet dhe ju e dini këtë fakt. 6 gola ndaj Apolonis, 2 kartonat kuq, Apolonia luante për mbietesë, u ngritën shumë dyshime. Shiko, unë isha në Durrës dhe pash ndeshjen. Unë pash një Apoloni shumë të motivuar. Ju garantoj për këtë dhe bile, unë mendoj që nëse Apolonia do ishte motivuar në këtë mënyrë si dje, në 35 javët e kaluara, Apolonia do ishte ekip me shumë të pretendime. Apolonia luajti goxha fort, luajti dhe kjo solli pastaj edhe kartonat, cilët për mendimin tim ishin të merituar maj sa unë gjykoj, për natyrisht specialistë e gjykimit ose mund t'japin, do japin në fund javë kur t'jenë emisionet me verdiktin e tyre, që tashmë ka rëndësi në planin e analizës. Dhe Apolonia luajti hapur, nuk luajti si thua për të mbyllur mbrapa, për të ruajtur një rezultat minimal, dhe natyrisht me dy lojtarë mangut ishte më kollaj për Teutën, që duhet të thënë që nuk është ekip që kishte hyrë për të gabuar. Ajo
ajo klima e parandeshjes e premtimeve që do të luante fort të Polonia, e kërkesës edhe të drejtë të tifozëve Shkodranë që Polonia të mos çdonte, unë them që u respektua, Polonia nuk ka toleruar, unë për të thonë, jam i bindur me sa mund gjykosh duke parë ndeshjen. Dhe përplasjet ishin përplasje sportive në limitet e agresivitetit të lejuar në fushë. Kështu që për të paktën për ndeshjen e djeshme, unë shfrytëzoj rastin nga valët e televizionit tuaj për të thënë që nuk kishte vend për dyshime. Pastaj secili ka drejtën e tij të këndvështrimit të tij, nga interesa e tij që të nxjerrë një vendim apo një mendim apo një opinion të tij. Surprizë është konsideruar vllaznia, performanca e saj, por dua të nëvizoj pak edhe një thënie të Nevil Dedes, ish trajneri të Tiranës, si duket të thumbon edhe ekipin e vet që thotë Merita është e presidentit që nuk ndërhyri tek trajneri i ekipit. Që unë, vllaznia ka bërë një kampionat të shkëlqyer. E filloi si jo e kuotuar, pastaj nisi një garë shumë intensive, me cilësi shumë të lartë sportive, u shkëput goxha, pati një moment ndalimi që i bëri të tjerë të t'i afroshin, është për mua e përsëris kampione morale bashkë me Teutën, sepse është e barabartë të pothuaj të gjitha, është finaliste e Kupës Republikës, dhe unë besoj që ky është një sezon mbas shumë vitesh, që ne vllaznin e mësuar të shohim në problematika të mëdha, mbas shumë vitesh rikthehet për të qenë vllaznia që i duhet kampionatit shqiptar. Nuk duhet harruar që vllaznia për shumë vite që përkojnë me menaxhimin bashkiak, me menaxhimin domethënë publik të vllaznisë, ka qenë me shumë probleme. Ardhja si vjet e individëve që morën përsipër kontributin në menaxhim, solli besoj unë edhe këtë cilësi, po jo vetëm kjo, trajnerët me siguri, stafi teknik, pra lojtarët dhe ambienti i Shkodrës, ka kontribuar që ne të rikthejmë një shikojmë një vllazni që i jep patjetër tonin kampionatit në tjetër dhe luan shumë mirë futboll. Kjo është për të vlerësuar që luan vërtet shumë mirë futboll, bile në pjesën e fundit për mua të kampionatit, edhe më mirë sepse ka luajtur ekuilibruar ndërmjet sulmit edhe mbrojtjes, që i jep pasaj i ka dhënë këtë stabilitet në rezultatet, cili nuk e pati në fazën e ndërmjetme të kampionatit, ku edhe nga 9 pikë ishte përpara, u detyrua të barazonte biletë të ngelte mbrapa kundërshtarëve direkt. Kështu që nëse ka një, si thua, një dy rrisika, Kupa shkon në Durrës pas 27 viteve dhe vllaznia rikthehet jetë protagoniste e futbollit shqiptar. Unë besoj që në këtë vit të vështirë për sportin përgjithësi dhe për futbollin, këto dy lajme pozitive, të paktën për shpërndarjen gjeografike të kampionatit dhe për rikthimin e vllaznisë, duhen shënuar si momente shumë pozitive për sportin shqiptar. Po. Zoti Shyti, po shpërndarë rastin që bëi një pyetje për kombëtaren, listën e lojtarëve të thirrur dje nga trajneri Edi Rea, si e shikoni atë? Kemi mungesa nga titullar, kemi mësuar t'i shohim, por kemi dhe afrime nga kampionati shqiptar. Shiko, do në misoret gjykojnë në ndeshje, dhe mund trajneri ka të drejtën e ti, bile kombëtarja jonë, nga këmbështrimi im ka që gjithmonë që kombëtarja duhet gjykuar, është nga ka të gjithëve tifos, nga ka të gjithëve të interesuar, dhe është e drejtë që në ku çdo një interesuar të ketë një opinion të tim pra të që ndodhë, është mirë që vinë nga kampionati shqiptar, është mirë që të ofrojnë të ri, po ne na duhet pa tjetër me afrimin e ndeshjeve zyrtare, na duhet një stabilitet në formacion, edhe në formacionin e plot, pra të 26 lojtarë që kumullohen, dhe pastaj edhe një stabilitet në formacionin që luan. Kështu që do të shikojmë, vlerësimi para prakë është që mungesa e titullarve në ndeshje që janë në vigjilje të ndeshjeve të ose të thuash pregatitore të fundit për para sezonit që fillon, janë problematike, por ne jemi tifoz të kombëtarit. Ne presim që kombëtarja të luaj mirë, miqësore, presim që kombëtarja të na japi ndjesi dhe i besojmë, unë personalisht i besoj zgjedhjeve të trajnerit, derisa të kemi argumenta ose fakte në kundërshtim, që bjen në kundërshtim me këtë vlerësim time. Faleminderit shumë, zoti Shyti, që ishit sot me ne, ditë të mbarë. Ndjesi edhe për mua.